Noel, Gan y yo hicimos Run Play y todo Dhe kemi përfaqësues nga institucione të ndryshme kombëtare dhe fillime. Kemi përfaqësues nga drejtoritë e bashkisë mirëdhënies, të cilat kanë që të mos zgjatën. Ndërmjet të jam kryetari të kryetarit të bashkisë i komunës Unikut, ndruar përfaqësues të përfaqësues tjerë të komunës Unikut. Që në fakt do e përtheja gjithë veçantë për qytetarët e Mirëdhënies dhe në një projekt që në fakt do tjetë 3x3 në këtë projekt. Atë të cilë do e implementojnë në të pyrë të tona. Në mënyrë që kontratat të cilat në qytetarë. Sisteme me panele diellore për të kursyer energji, por edhe për të kursyer para. Çfarë do të sjellë dhe si do të realizohet? Shkova një projekt që bashkemi rrit në bashkëpunim me partneritet edhe me komunën e Unikut. E kanë fituar me financim të Bashkimit Evropian dhe që presim që këto 2-3 vitet e fundit të implementohet në të dy, në Bashkin Mirëdhënies dhe në komunën e Unikut. Është një projekt që do të jetë përfitues 3x3 për qytetarët, sepse do të ketë prodhim të energjisë elektrike në interes të dy komunës dhe bashkisë, dhe kjo pastaj do të përkthehet në kursim të burimit financiare që kanë shkuar vazhdimisht si shërbim operative, si financim në kursimin e energjisë elektrike që bashkia do të ketë. Dhe pastaj këto kursime do të shkojnë në shërbime që do të jenë permanente të shkëndara sipas nevojave dhe sipas intereseve të qytetarëve.